kjo është një kishe vogël, ndërsa kjo një ujmbledhës. E pak më brenda gjendet edhe një banjo me avull. Krejt këtosi dhe mbetje të një qytetit të lashtë u zbuluan brenda kalasën Novobërdës. Por, jo tani, siç po pretendon kompania Koto, pasi u ndërpren punimet në restaurimin e kështjelës. Pohimin e saj me një deklaratë se i ka bërë këto gjetje, po e hedhin poshtë nga Instituti Arkeologjik. Ata mujnë me thonë një zbulime tonat, por nuk qëndron ajo, sepse këto gërmin arkeologjike nuk ka pasë. Në më thonë ka pasë pastrim. Pastrim teknik i materialit që ka ratë 2-300 vite. Si pas krye arkeologut Kosovar, krejt këto punë janë bërë në përcjellje. Konzervimet, restaurimet që kanë fillun 2015 dhe 2016, kur ka punu kompania Koton nga Beogradi, kanë qenë në përcjellje të Institutit Arkeologjik të Kosovës që menaxhojmë ne. E nga Instituti i Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, thonë që kompania nuk ka si të bëjë zbulime tani, sepse është larguar nga kaloja. Punimet në kalon artanës e kemi ndërprerë, qysh para dy javësh, me arsyetimin për shkak të punës jo profesionale që zhvillon kompania Koto. Drejtori Ismet Harullau thotë se krejt kjo po bëhet për një arsye. Gjithçka që është trashëgimi kulturore e Kosovës mundohet përvetësohet nga kisha serbe ose edhe nga vetë shteti serb, duke quajtur si diçka trashëgimi serbe, gjë që nuk qëndron. Ky tha se po punohet shumë që projekti për renovimin e kalasën Novobërdës të kryhet brenda këtij viti, derisa i bën thirrje prokurorisë për hetim rreth punimeve të bëra nga Koton, e cila së fundi përdori edhe ekskavatorin për largimin e fasadës.